Një natë dramatike në kantonin e Lucernit tronditi pronarët e një autosalloni luksoz pasi një Porsche i shtrenjtë u vodh nga hajdutët. Fal kamerave dhe reagimit të shpejtë të policisë, 3 persona u arrestuan pak orë më vonë. Bëhet fjalë për sallonin në Rickenbach, ku një Porsche 718 Spider RS me vlerë rreth 200.000 euro është vjedhur nga një autogarazh që merret me shitjen e veturave luksoze. Sipas rrëfimit të Milot Berishës, 30 vjeçarit, i cili është bashkëpronari i autosallonit MB Karsente, gjithçka ka nisur rreth orës 1:37 minuta kur ai ka marrë një njoftim në telefon nga sistemi një Tesla E që ndodhej para garazhit. Ai ka kontrolluar pamjet live dhe ka vëritur se dikush po tentonte të hamte derën e automjetit. Më pas, pasi pa edhe kamerat brenda objektit, Berisha kuptoi se persona të panjohur kishin hyrë në garazhin e tij. Brenda po lëviznin njerëz, ka deklaruar ai, duke shtuar se menjëherë ka lajmëruar policinë dhe është nisur drejt garazhit, ku arriti në vendngjarje dhe dëgjoi zhurmën karakteristike të Porsches së gjelbër duke u larguar. Vetura e vjedhur ishte një model i veçantë me 500 kuaj fuqi dhe sipas Berishës dalloi sidomos për ngjyrën e saj unike. Ndërkohë, 3 të arrestuarit janë 2 shtetas rus dhe 1 francez. Policia e Lucernit reagoi shpejt dhe në bashkëpunim me policinë e kantonit Aargau arriti të arrestojë 3 të dyshuarit në Dintikon. Sipas autoriteteve zvicerane, bëhet fjalë për 2 shtetas rus dhe 1 francez të moshës 18 deri 21 vjeç, të cilët nuk kanë vendbanim në Zvicër. Sipas Berishës, hajdutët kishin hyrë nga hyrja kryesore, duke thyer një xham me këmbë dhe më pas kishin hapur portën e garazhit nga brenda. Ai dyshon se fillimisht ata synonin të vinin 2 automjete Lamborghini, pasi sirtarët dhe pjesët e brendshme të tyre ishin hapur, duke lënë të kuptohet se ata po kërkonin për çelësat e 2 makinave luksoze. Por me që zakonisht çelësat nuk ruhen në objekt, ata përfundimisht zgjodhen Porsche-n pasi çelësi i të cilit ndodhej aty. Hajdutët përdorën edhe një furgon për të larguar një Tesla që bllokonte rrugën dhe më pas u larguan me mjetin Porsche. Makina luksoze u sekuestrua dhe u tërhoq nga policia, ndërsa dëmet ende nuk janë vlerësuar plotësisht. Berisha ka deklaruar se fatmirësisht është i siguruar përfshirë edhe dëmet në objekt. Jam thjesht i lumtur që ata u kapën, ka përfunduar ai, duke shtuar se kohët e fundit janë shtuar vjedhjet e veturave luksoze në Zvicër.